Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pre artikujve të bukur që i lexova sonte është edhe ky artikull me titull Ekzistenca e pavlefshme, ku autori mes tjerave thot këtë porosi dhe që e vendosa ta ndaj me ju. Ka një plagë të padukshme që shtrihet në trupin e botës muslimane, plaga e ekzistencës pa jetë. Shumë njerëz ecin, flasin, punojnë, por në vërtet ata nuk jetojnë. Ata janë të pranishëm në numër, por mungojnë në ndikim. Është një ekzistencë që s'ka peshë, një prani që nuk le gjurmë. Kur mendova mbi këtë gjendje, kuptova se rënja e saj qëndron në ngushtësinë e horizonteve tona. Shumica e njerëzve kanë kufizuar jetën në përpjekje për siguruar vetëm nevojat bazike, ushqimin, strehën, rrobat dhe për këtë kësaj asgjë tjetër. Kështu, jeta u është reduktuar në një cikël mekanik mbijetese, të mbushur me lodhje, me frikë dhe me harres. Ndërsa hajdutët dhe të korruptuarit, ata që kanë pushtetin dhe ndikimin janë bërë pronar të pasurisë dhe ndikimit. Njerëzit e zakonshëm janë të zënë me grindje për qarje mes vete, duke harruar se bashkimi dhe lufta për drejtësi janë ato që u japin nder dhe fuqi. Kur zemrat humbasin lidhjen me Allahun dhe të vërtetën, njerëzit bien nga sytë e Zotit. Atëherë, as udhëzimi nuk i vjen atyre, as ndihma e Zotit nuk i vjen. Kështu humbja nuk është më thjesht politike, por është bë humbje shpirtërore dhe morale. Në të vërtetë, rruga e shpëtimit është e thjeshtë, por kërkon sinqeritet dhe vazhdimsi. Sikur çdo mëngjes, çdo njeri i sinqert të zgjohej me një vendim të brendshëm që t'i afrohej Allahut me diçka të vogël, të drejtë dhe dobishme, sigurisht se bota do ndryshonte. Një vepër e mirë, një fjalë ndershme, një qëndrim moral, qoftë edhe i vogël, kur përsëritet çdo ditë me qëllim të pastër, shndrohet në dritë që ndriçon jetën e të gjithëve. Imagjinoni, sikur çdo mëngjes të lidhim një beslidhje të re me Allahun, të bëjmë diçka për të ndihmuar njerëzit tanë, për të mbrojtur të pafajshmit, për të ngritur ndërgjegjen. Për shembull, të mbledhim ndihma për gazën, të nxisim të tjerët drejt së mirës, të bojkotojmë kompani që ushqejnë krimin dhe përkrahin gjenocidin, të shpërndajmë fjalën që zbulon padrejtësinë, të shkruajmë një artikull që zgjon ndërgjegjen publike. Nëse çdo ditë do të bënim një hap të tillë, nëse çdo zemër do të përkushtohej në heshtje e me qëllim të mirë, atëherë Zoti do ta kthente fytyrën e tij drejt nesh dhe kënaqësia e tij do zbriste mbi tokë si bekim, si paqe dhe si drejtësi. Në fund, gjithçka fillon me një qëllim të pastër. Nëse çdo njeri zgjohet me dëshirën për të bërë më i dobishëm, bota e tij e vogël do të ndriçojë dhe me të ndoshta edhe pjesa më e madhe e botës. Allahu na dhash shëndet dhe sukses dhe udhëzim.